Jeni gjithmonë afër grave që sapo janë bërë nëna. Moment shumë i rëndësishëm në jetë. A mund dash me ne ndo një moment emocionues që të kam betur në memorien të ndë, në kujtesën të ndë? Resol, me qenë sonë, jam punëtor shëndetësorë dhe ne gjithmonë punojmë për gratë dhe për fëmijët e tyre, mirë po në këtë rast, ne si mami, si pjesë e gjinekologjisë, kemi të bëjmë me dy jeta, dhe të edhe me jetën e nanës edhe me jetën e fëmijës. Është gjithmonë moment i gëzueshëm edhe moment i veçantë për gjitha nanat e cilat lindin, sepse jo gjithë, çdo nanë e cila kalon ka pjesa e mamive, e përjeton gëzimin e veçantë, dhe të thotë për ardhjën e fëmijës në jetë. Mund kujtohet një prej rasteve të cilën kisha dashur me veçu, ka qenë një nanë e cila ka qenë shtatzane dhe në bazë kontrollave, në bazë vlerësimeve, do thot nuk i kanë dëgju tonet e bebës, zemrës bebës, edhe më kujtohet kur prej shtëpisë ka arë në ginekologji, i kanë futë në salë në mënyrë që me kry lindjen me prerje cezariane, dhe ekipa mjekësore në gatishmëri dhe ka bërë të pamundurën për me rikthy fëmijën në jetë. Dhe kanë qenë pak sekunda, do thot pas, do thot familja mendun që beba do thot nuk është gjallë, mirë po në momente që është kry prerja cezariane edhe e kanë reanimu bebën, foshnjën, do thot ekipa e neonatologjisë, fëmija ka fillu me qajtë dhe ka qenë një gëzim i jashtëzakonshëm edhe i stafit shëndetësor, duke këndu edhe duke bërë zhurmë në salla, dhe do thot që ka qenë një sukses i jashtëzakonshëm. Do thot kjo falë punës minikës e neonatologjisë edhe ekipës në kësora. Pa në vjenë kur kalon tani në për këtë koridor? Kur të shkoj në ndërkohë që shkoj me vizitu ndonjë kolegë që punon aty ose ndonjë familjar ose pacient të cilin duhet me vizitu, momentin e parë Resul, kur të hi, është ato tinglimat e alarmëve që na për 12 orë resht i kemi dëgju të tankohen. Përveç hapsirave aty, ne kemi pas edhe në shpet, do të thotë, kur kemi shku, e kemi dëgju, do të thotë, kemi pas frikë mos nga ka zëgjumi në vendin e punës. Do thot, është një emocion që të rikëthen shumë brapa, sepse ka qenë një situat e jashtëzakonshme. Faleminderit që e ndave me ne, dhe fotografia e para në radhë, kur që të fundit do të përmbledhësh. Do thot, këto rrugtimet e dy fotografive janë nipi dhe mbesa, të cilët pavarësisht situatave, pavarësisht lodhjes, sfidave, balafaqimeve, ditore që i kemi, kanë qenë të vetmit që ma kanë tërhek vërejtjen që nuk duhet me punu shumë, por duhesh me nda kohë dhe pak për familje, edhe pak me pushu, edhe pak me uqetsu. Kështu që lumët ne që i kemi, edhe është një knasje jashtëzakonshme kur ke fëmijë në shpe dhe ta bëjnë me dije që duhesh pak me kujdes edhe për veten, edhe për familjen, edhe për tjertë. Kështu që më kanë bërë me kuptu shumë qka për jetës familjare. Faleminderit shumë. Faleminderit. Magvula, nuk në thuash një të pavërtet që e dëgjo për profesionin e mamive, që ti nuk dëdoje ta dëgjoje më? Në fakt, kisha dasht, pa dasht minë do të të në detaj të thënave që një vazhdimisht i në dëgjojmë. Mirë po, nuk kisha dasht me dëgjua është prej institucioneve tona që gjdo erë ku kam shku në përtakime për adresimin e problemeve që i kemi pasi mami, është që kanë thënë se gjithmonë është kështu. Dhe thëtë kjo më ka pëngu gjithmonë në vesh që nuk duhet me jetu dhe me punu ose me frimu gjithdo det me idejnë që gjithmonë ka qenë kështu. Ne kemi nevoj për ndryshime, kemi nevoj ato mangësi që i kemi me i kalu në mundësi. Edhe të kjo është dhe thëtë që s'kisha dash me ndëgju prej mami. Oke, shumë e mirë. Është mirë që ta dëgjojnë këtë që sa po e the politikë bërësit dhe të mos arsyetonë, po ka qenë kështu, po ka qenë, po nuk duhet jetë, është keqë, kjo është me rëndësi.